Jemi rikthyer live në emisionin në Shënjestër. Zoti Softa, a mund të parandaloj policia shqiptare në gjare të tilla? Bëhet fjalë për dy personazhe të përlyer ose të lidhur me grupe të ndryshme kriminale, në fakt me një profil të ulët publik, por policia nga ana tjetër, duke qenë se ka teknikat hetimit, a mund të parandaloj në gjare të tilla? A mund të skedonte këta dy vëllezër për t'i patur prapa hekurave? Policia shqiptare e ka për detyrë, si çdo lloj policie, e ka detyrë funksionale dhe detyrë kushtetuese që të bëjë parandalimin e ngjarjeve. Rujtja dhe siguria e rendit publik dhe parandalimi i ngjarjeve. Fatkeqësisht në të gjitha ngjarjet, policia ka vajtur mbas ngjarjes për të ndjekur hetimi, për të marrë, por në asnjë rast nuk di të kemi një ngjarje të parandaluar. Dhe kryesisht policia bën punën e zyrave, bën punën e statistikave, mburet me gjobat, mburet me ndeshjet e futbollit që kanë qenë me suksese dhe nuk mburet me parandalimin e ngjarjeve të mëdha kriminale. Të ndalemi këtu, pa u marrë me pjesën e ndeshjeve dhe me problematikën që ka policia, në këndvështrimin tuaj si ekspert, a mund policia t'i skedonte këta dy vëllezër për sa kohë ata deklarojnë që kanë organizuar ngjarje të ndryshme kriminale, kanë folur për disa prej tyre, po ndërkohë mund të flasin edhe për tjera, pra kanë ndonjë teknikë hetimore? Për mënyrën se si ata vepronin dhe për t'i arrestuar? Çdo person me precedent është i skeduar dhe duhet t'jetë i skeduar. Dhe nuk mjafton t'i jesh i skeduar, se sa të ndërtosh një punë operative në terren. Do më thonë, policia e shtetit duhet t'jetë pas çdo personi me precedent penal. Pas çdo personi të dyshuar dhe pas çdo personi i cili ka informacione. Dhe nëse do tjetë, pa tjetër do të filloj që nga përgjimi, që nga ndjekje, që nga survejimi e tjerë, duke ndërtuar rjetin gradualisht dhe në jetë të jetë në gjendë të ketë dhe informatorit brënda tyre, të ketë mundësi të bëj informatorit që janë brënda dhe informacionit ishte të mos presim që të ndodhi kjo me këto vëllezërit, të mos presim ndodhi një gjarë ndryshme, të mos jemi një të penduar të drejtësisë, mos kemi një dumanet të tjerë, që të fillojmë të mburemi pastaj për sukseset që i marrim nga rrëfimet e tyre. Dhe nuk i marrim nga puna operative të ndërtuar më parë. Policia ka vështirësi dhe me ata që skedon, në fakt. Dhe kjo gjë është treguar. Kemi rastin e Nureddin Dumandit dhe Talo Çelës, për gati 3 ose 4 vite ata ishin të skeduar dhe për 2 ose 3 vite ata vazhdonin kryenin vrasje nga njëra vrasje në tjetrën dhe policia përsëri kishte probleme në parandalimin e këtyre lloj ngjarjeve. Kështu që unë mendoj që policia çedon, në fakt, dhe këto vitet e fundit ka çeduar shumë. Qoftë policia, po qoftë dhe agjencitë tjera lizbatuese, se nuk duhet t'ia veshim vetëm policisë punët e sigurisë kanë për shtypin. Po, ka shumë institucione. Zhabina, sipas jush, ku dallojnë rrëfimet e vëllezërve Beqiraj nga ato të Nureddin Dumanit apo më herët të Julian Sinanajt? Në fakt ka një ngjashmëri, të treja ngjarjet në një farë mënyrë janë bërë dhurat policisë, sepse kanë qenë ngjarje rrethanore që i kanë dërguar këta personazhe në duart e policisë dhe të prokurorisë. Po ku dallojnë sipas jush? Në fakt, dëshmia Julian Sinanajt, në fakt, me çan mbaj mend, pasi është edhe një ngjarje e vjetër tashmë, po bën gati 8 ose 9 vite që nga arrestimi i tij, kam përshtypjen që ishte e faktuar edhe me prova të tjera shkencore që prokuroria e tashme, prokuroria e krimeve të rënda i faktoi dhe arriti pariti të qoj atë pas hekurave, një biznesmen i cili ishte në fushën e gazit, por edhe dëshmia e tij përputhej plotësisht me mënyrën se si ai kishte vënë, le të themi, bombat në ambientet caktuara, dhe për këtë arsye ishte një dëshmi që përputhej plotësisht me provat shkencore. Edhe rastin Nureddin Dumanit është i ngjashëm, pasi ka prova, ka ngjarje të cilat ai flet dhe janë të faktuara me prova shkencore, kështu që është një dëshmi e vlefshme për hetuesit, ndërsa në rastin konkret kam përshtypjen që jemi para një dëshmie e cila nuk jep shumë prova shkencore për policinë. Kërkon shumë punë hetimore, po thoni. Kërkon shumë punë hetimore, por edhe ka një lloj shkëputje mes vëllezërve Beqiri dhe pjesës tjetër të grupit i cili kryente vrasjet, pasi po të lexosh dëshminë e tyre, në gjitha rastet ata thonë që nuk kanë qenë, le të themi, te grupi i zjarrit, te personat të cilët kanë marrë pjesë fizikisht tek ngjarjet. Parë në këtë linjë arsyetimi, a është kjo arsyeja që deri më tani ata nuk e kanë zyrtarisht statusin e të penduarve të drejtësisë? Kam përshtypjen që mund të jetë kjo arsyeja, pasi ne dim vetëm një pjesë të dëshmisë, sigurisht që ata kanë folur edhe për ngjarje të tjera, personazhe të tjera, të cilët janë në dëshminë e tyre, ndoshta prokuroria, Durrësit dhe policia janë
në fazat e para të këtij hetimi dhe aktualisht ne flasim ata mund të jenë duke shkuar drejt prova shkencore, ne nuk e dim. Pasi jemi vetëm një javë nga arrestimi i tyre, kam përshtypjen vetëm kjo është ndryshimi i madh midis dëshmisë të Nureddin Dumanit, vlezërve Beqiri, por edhe Julian Sinanajt. Kështu që për momentin prokuroria po tregohet e kujdesshme për t'i dhënë statusin e dëshmitarit të mbrojtur të drejtësisë dhe është fokusuar kryesisht tek mbledhja e provave që faktojnë dëshmitë e tyre. Softa, pse është kaq e lehtë për grupet kriminale të rekrutojnë personazhe të tillë, të cilët po ta dëgjojmë me kujdes materialin dhe ju e dëgjuat bashkë me mua, ata ishin personazhe të cilët ishin në vështirësi të mëdha ekonomike, jetonin me disa para që niste babai nga puna e lodhshme në Greqi. Vjen vetëm për shkaqe ekonomike apo ka dhe arsye tjera, mendoni ju që grupet kriminale sikur i pikasin menjëherë dhe i marrin, i fusin kthetrat e tyre? Në të gjitha rastet ne merremi gjithmonë me fundoren e krimit, që janë këta persona që ne po diskutojmë. Patjetër që baza kryesore e grupeve kriminale është ekonomia e tyre, është aktiviteti kriminal që organizojnë, që bëjnë jo vetëm territorin shqiptar, por edhe jashtë territorit shqiptar, është mbështetje politike, është mbështetja e atyre strukturave brenda policisë apo strukturave të tjera, të cilët i bëjnë ata të fortë dhe i bëjnë ata të padukshëm. Pjesa që janë Dumani apo vëllezërit që ne po diskutojmë, është ai pjesa që patjetër është pjesa më vulnerabile e shoqërisë, ai pjesa e cila është më e brish për të marrë. Për shembull, edhe kur ndodhin veprime terroriste që rekrutojnë, siç ka ndodhur vajtja në Siri apo në vende tjera, kanë gjetur pjesën që ka qenë e dobët ekonomikisht, e përpunuar ideologjikisht dhe e mundur për të bërë atë që quhet ekstremizmi i dhunshëm. Edhe këtu, marrja e këtyre personave, afrimi i tyre në mënyrë të vullnetshme pranë grupeve të forta, shkon edhe për arsye ekonomike, sepse i duhet një mjet më i mirë, i duhet një jetë më i mirë, i duhet një ekonomi, i duhen futen për të përdorur lëndë narkotike, pastaj i duhet pjesa që të ketë parat për ta blerë lëndë narkotike, pra joshen fillimisht me anë materiale dhe me monetare dhe pastaj futen dhe shkojnë dhe përfundojnë tek vrasja. Pastaj këta njerëz i bëjnë vrasje dhe ekzekutojnë kush i përgatit në mënyrë profesionale, pra këta kanë edhe grupin tjetër që i përgatit për grupin e zjarrit. Kush janë personat që i përdorin këto armë? Pra ata kanë poligonet e tyre, ata kanë vendet ku ata përgatiten dhe pjesa që dyshohet janë dhe njerëz të cilët o janë në polici, o janë të larguar nga policia. Fakt, edhe në rastin konkret, kemi një ushtarak edhe një punojnë të policisë të burgjeve të cilët janë të përfshirë në këtë histori. Pra ju thoni që edhe në ngjarje të tjera ka ushtarak të cilët garantojnë armët, po thoni, apo jo? A ishin ushtarak? Ishë ushtarak. Pra të rëgohet dhe njerë që nuk ka mundësi të mos ketë rastet të përfshirës e tyre. Sepse ata përdorin shumë mirë artin luftarak, ata përdorin shumë mirë mjetet e tyre, përdorin armët azesimit masiv, mënyrën se si ata ruajnë rujtën e gëzhojave për të rejtje në ato rastet që kanë pasur mundësi të qëllojnë nga brendësia makinës, dhe mënyrën e largimit. Pra kanë një lloj ngjashmërie në veprimet e tyre, në aksionet e tyre. Por ajo që nuk ka ngjashmëria në veprimet e policisë. Sepse në gjithë rastet e policisë ne kemi shkuar. Kemi një informacion nga publiku që është një makinë e vjedhur, ka një informacion që makina është duke u djegur, nuk ka një rast që policia t'i ketë ndaluar, si rëdhoi një përgjimi apo një punë operative, 3 mujore, 3 vjeçare, 4 vjeçare. Ne kemi një shkëputje, si shtatë kolegu në polici, ka një shkëputje me disë strukturave, nuk ka një lidhje me disë drejtusit lartë dhe punojësit poshtë. Dy veta i njojnë shumë mirë policinë, është shefi rendi dhe shefi krimëve. Në qoftë se ti organizon territorin, mbi bazën e territorit, mbi bazën e qelizave, duhet të ketë një përgjegjësi. Në qoftë se ka ndodhur një ngjarje, kush mban përgjegjësinë atë ngjarje? Përgjegjësi ne vetëm bëjmë fajtor grupet kriminale, ne nuk bëjmë fajtor punojësin e policisë. Kush e kishte për detyrë ta mbikëqyrte, kush e kishte territorin, kush i ngriti postbllokët, s'ka pasur njëherë një postbllok. Në të gjitha rastet personat kanë ikur. Në asnjë rast nuk ka pasur mundësi të kapet nga një postbllok. Duke filluar që nga ngjarja e Santos, ta vrasësh mes bllokut, të largohesh me motor, të kesh qenë disa ditë me motor pa targa, e me radhë dhe nuk u zbulua. Do zbulohet. Presim që ndodhi ngjarja që zbulohen ngjarjet. Dhe kjo është fatkeqësia, sepse tregon edhe një herë që nuk ka një punë shkencore në policinë e shtetit dhe ne e lodhim policinë me se duke ndetur në semafor, duke u marrë me gjoba, duke u marrë me radarët, e duke u marrë me vepra të tjera të cilët janë të vogla. Nëse do godasim krimin, aty kush më i fortë? Tek baza ekonomike, tek organizimi, ti je i sigurt që figurat e tjera të krimit bien vetë. Zhabina, do ta mbyllim së bashku.
Vrasja Manecit është duke u hetuar në prokurorinë e Durrësit nga një tjetër prokuror nga ai që po heton në fakt vëllezrit ngjarjen e vëllezërve Beqiraj. Masakra e Don Boskos është duke u hetuar nga prokuroria e Tiranës. Ndërkohë që ngjarje të tjera dyshuara po ashtu janë në duar të ndryshme të prokurorëve apo të hetuesve. A mendoni se është e udhës që ky mega proces ose këto ngjarje, këto dosje të bashkohen së bashku dhe të ketë edhe një rezultat? Prokurori e cila jo vetëm prokuroria posaçme, por mbase të bashkohen në një edhe të koordinohen dëbimet e tyre. Janë ngjarje që lidhen me njëra tjetrën, dhe udhës është që të bashkohen. Por duke qenë që njëra nga dosjet është në Tiranë, tjetra është në Durrës, në këtë mënyrë hetimi kam përshtypjen që prokuroria nuk mund të shkojë kurkund, aq më tepër shtoj faktin këtu që kemi të bëjmë me personazhe shumë të njohur të krimit organizuar, kam përshtypjen që e udhës do të ishte që prokuroria posaçme në këtë rast të ishte ajo që t'i bashkonte këto dosje, t'i tërhiqte dhe t'i hetonte, duke qenë që kemi të bëjmë me personazhe të cilët janë mjaft aktiv në lëmin e trafiku të drogës, por edhe të grupeve të strukturuar kriminale. Në qovë se duhet të japësh edhe një shenjë dy vlezërve që ti e ke seriozisht me këto hetim, sigurisht unë mendoj që duhet jetë prokuroria posaçme cila duhet ta marrë në hetim. Duke qënë që kemi një rast analog të ngjashëm, është rasti Nureddin Dumanit, edhe ai kam përshtypjen nga fol thuaj se afërsisht për të njëjtat pesha në krimin organizuar, kështu që kam përshtypjen pse duhet të jetë një prokurori lokale si ajo e Durrësit dhe Tiranës që heton një dosje që ka të bëjë me të tillë personazhe. Faleminderit Gjevahir Xhabina, faleminderit Fation Softa për gjithë kontributin që dhatë në emisionin në Shënjestër. Të dashur teleshikues, ky ishte emisioni për këtë mbrëmje, folëm për historinë e vëllezërve Beqiraj, të cilët kanë hapur kudinë e Pandorës duke folur për disa ngjarje të rënda kriminale ku ata pretendojnë se kanë marrë pjesë dhe i kanë organizuar, nuk e kanë ende statusin e të penduarve të drejtësisë, por gjasat janë që së shpejti ata ta kenë këtë status, kanë implikuar njerëz të njohur të botës së krimit, siç është personazhi i cili njihet me Nofkën Rumi, por edhe Kasandër Nogën, por mund të ketë edhe të tjerë personazhe për cilët ata kanë rrëfyer. Emisioni në Shënjestër rikthehet të mërkurën në ardhshme në orën 19:30 minuta me të tjera histori, por sigurisht duke mos lënë jashtë vëmendjes edhe këto ngjarje të cilat janë në zhvillim dinamik. Deri të mërkurën e ardhshme, unë ju uroj gjithë të mirat, natë e mirë dhe mirupafshim.